Ndonë se me shumë kundërshti, projekt ligji mbi shëndetin seksual e riprodhues kam bëritur tani më në kuvendin e Shqipëris. Kisha katolike dhe besimet të tjera i kërkojnë kuvendit që t'i vënë në djeni cilët janë deputetët nismëtar të këti projekt ligji, pasi si pas tyre, a i synon të përligjë mëmsin dhe fëmijët surrogat, të promovoj abortin tek moshat e reja, madje edhe pa djenin e prinderve, dhe mbi të gjitha, lejon tregtimin e trupit të gruas duke përmbysur institucionin e martesës. Kisha katolike mbetet e palkunër në qëndrimin kunër ndaj këtij ligji dhe kërkon dhe propozon një hapësirë më të gjerë gjithëpërfshirëse dhe garantimin e një procesi demokratik juridik të hapun dhe gjithë përfshirës në mënyrë gjitha grupet e interesit, për të dhanë mendimin e tyre dhe për të deklaru në një farë mënyrët si një proces jo të fshetës, jo fshetës dhe jo në shërbim të agendave të caktume. Kisha katolike kërkon që të ketë një debat nërmjet shoqërisë civile, grupeve të interesit, institucioneve fetare dhe medjave në lidhje me këtë projekt ligj i cili përmban çështje sensitive. Reagimi ju dhe propozimet tona ne i kemi depozituar pranë Ministrisë Shëndetësisë, kemi depozituar pranë Kuvendit të Shqipërisë në emrin e Këshillit Ndërfetar të Shqipërisë, një reagim i cili në një farë mënyrë të sjellim të gjitha elementet, gjitha materialet tona, qoftë juridike, qoftë shëndetësore, qoftë psikologjike dhe teologjike, të cilat janë në favor dhe argumentojnë në mënyrë shumë të hapur gjithë arsyet tona kundër këtij ligji. Kisha Katolike u bën thirrje institucioneve dhe mbar opinionit publik që ta mbrojnë nga zgjesimi të drejtën e një procesi ligjvënës të drejtë, objektiv, transparent dhe gjithëpërfshirës.